Ajo që i nevrikos dhe i zemëron më shumë njerëzit është ignorimi dhe shpërfillje e tyre, ose thënë ndryshe, mos respektimi i tyre. Ndjenja se edhe unë jam dikush është një ndër stimujt më të rëndësishëm njerëzor. Burg nuk janë vetëm muret, vargonjë, dritaret e hekurta dhe gjelatët e pamëshirshëm. Burg i vërtet është kur tjetrin e bën të ndihet i ignoruar, i shpërfillur, duke e lënë pas dore. Burgu dhe dënimi i vërtet është atëherë kur e bën të ndihet i tepërt, se është i parëndësishëm. Burgu më i rënd është kur njeriu ndihet një lloj për tjetrin, si të kënaqet apo zemërohet, afrohet apo largohet, jeton apo vdes. Të respektosh veten është fillimi i artë për të fituar respektin e të tjerëve. Të respektosh veten do të thotë të ruash dinjitetin dhe personalitetin tënd, të mbrosh arritjet e tua, të ecësh në rrugën drejt suksesit, qoftë edhe në lojën e kubit shumë ngjyrësh. Respekti ndaj një fëmije të vogël nuk është një kompliment vetëm për prindrit e tij, por edhe për të ardhmen dhe familjen e tij. Këto tipare dhe kjo mimik kaq e pafajshme një ditë do të rritet. Ky fëmijë nesër do të bëhet shkencëtar, gjeni, ministër, biznesmen e të tjerë. Kjo vajzë e lezetshme një ditë do të bëhet një anvis, një zonjë shtëpie, një nën, një gjyshe dhe sigurisht mund bëhet një profesioniste shumë e mirë. Të rinjtë dhe adoleshentët tanë vuajnë për të pasur më shumë liri dhe pavarësi. Ata duhen respektuar dhe vlerësuar nga prindërit, nga mësuesit, nga edukuesit, para se të marrin vendime vetjake për të shkëputur në kërkim të respektit. Dhe ai që fshin rrugën apo lan makinat është njëri, fisnik dhe i nderuar nga vetë krijuesi i tij. Në të vërtetë, ne i kemi nderuar bijtë e Ademit. Kjo thuhet në fjalën e krijuesit të gjithësisë në librin e shenjtë të Kuranit. Nderi është pjesa më humane dhe karakteristika më e veçantë e njeriu. Madje ai mund të qëndrojë më lart se ti me ndershmërinë, me durimin, me besimin, edhe pse mund të jetë shofer taksia apo një punonjës krahu. Ai mund të ngrihet natën dhe të falenderojë dhe të lutet Zotit të tij më shumë se sa ti. Të etiketosh tjetrin me epitete të ndryshme, mbi racën, shtetin apo krahinën nga vjen, hyn tek gjuha e mendjemadhësisë dhe arrogancës. Një funksionar i administratës shtetërore, një klient, një udhëtar, një person që pret radhën e me radhë, të gjithë kanë nevojë për pak respekt në çdo rast. E arrin apo jo atë që kërkojnë. Respekti dhe etika në komunikim me ta u fal knajsi dhe u vullos përfundimisht buzëqeshje në buzë për t'u larguar të gëzuar. Respektoje veten. Thuhet në fjalën e të dërguarit profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, tek gjunahet e rënda hyn dhe ofendimi i prindërve. Dhe të pranishmi të pyetën, si mund t'i ofendoj njeriu prindërit e ti? Dhe ai u përgjigj, po, ofendon baban e tjetrit dhe ai të ofendon baban tënd, apo ofendon nënën e tjetrit dhe ai ofendon nënën tënde. Pra, të ofendosh prindin e dikujt është një lloj sikur ke ofenduar prindin tënd, gjë e cila shkakton dhe motivon tjetrin që t'i ofendoj prindrit e tu. Nuk ka shëndrim më të madhe se ajo e besimit fetar. Profetëve të Zotit dhe ligjeve të shpallura prej tij, të cilat nuk duhen cënuar me çfarëdo lloj justifikimi dhe arsyetimi qoftë. Respekto veten është një shprehje që e shqipton tjetri kush e disa herë në formë presioni ndaj nesh, por nga një shprehje e bukur dhe tingëlluese, ajo është transformuar në një kërcënim dhe paralajmërim të shkeljes së kufive. Të respektosh veten do thotë të respektosh qenien njerëzore. Jeta është kontribut në vepra të mira, ndërsa e kundërta e saj, vrasja, ndërpret këtë kontribut. Prandaj Zoti i Lartësuar ka sankcionuar dënim të rënd, i cili i shërben jetës dhe e mbron atë. Kur një grua vdes gjatë lindjes, ajo konsiderohet martire, pasi vdish ndërkohë që po sillte një jetë të re, dhe martiret tek Zoti nuk vdesin kurrë. Këtë koncept e kuptojnë dhe e kanë kuptuar mirë njerëzit e lavdishëm gjatë gjithë historisë. Njeriu nuk ka lavdi vetëm duke vrarë armiqtë e tij, por dhe me sakrificat që ka bërë dhe sfidat e vështirësitë që ka kaluar. Le të shohim ushtarin e mposhtur nga armiku i tij i pamëshirshëm, i cili në çdo çast është i gatshëm të jap fund jetës së tij. Një ushtar dinjitos, thellë në zemër thotë, bëj ç'të duash përderisa nuk e ke në dorë lirinë, nderin dhe dinjitetin tim. Në momentin kur ushtari sjell ndërmend konceptin e dinjitetit, nderit dhe respektit, konsiderohet njëri në çdo aspekt dhe jo një makineri vrasjesh dhe shkatërimi.
të formosh ushtarëve të dishëm, se detyra e tyre nuk është shkatërimi dhe vrasja, por ndërtimi dhe jeta, është nga parimet e miratuara nga ligji islam dhe vlera e tij. Zakonisht kur përmendet ushtria, ndërmend na vjen frika, terrori dhe gjakderdhja. Një ushtri e tillë nuk është ajo që i plotson kriteret për të garantuar jetën. Ushtria e pamposhtur e shpirtit dhe me moral të lartë është ajo që garanton dashurinë, respektin dhe mirësinë.